Këtë javë qeveria Albin Kurtit mbushën 100 ditë të qeverisjes së saj. Gjatë kësaj periudhe që kur Kurti dhe vetvendosja e morën pushtetin, zhvillimet në skenën politike nuk munguan. Sipas deputetit të partisë më të madhe opozitare Partia Demokratike e Kosovës Bekim Haxhiu, qeveria Kurti 2 nuk është asgjë tjetër por një qeveri e skandaleve. Kemi pa këto 100 ditë të skandaleve të qeverisë Kurti, punësimet të familjarëve e të qeveritarëve të lëvizjes vetëvendosje, një armiqësim me partnerët tonë strategjik, involvim në zgjedhjet në Shqipëri e shkarkim të valdetit Dakës në Kosovë, 100 ditë të kësaj qeverie, një ligj miratuar në kuvend dhe atë plasim ndryshimin një ligj me një nën, pra një apati e kësaj qeverie. Dërsa për pa lekajnë e AK-s, kjo qeveri është më e dobta që Kosova ka pasur ndonjëherë. Ata po sjellën në arrogancën e numra dhe thua se janë edhe opozitë në vend që me vepru edhe me përmisu jetën e qytetarëve, në mbështetjen e atyre që kanë humbë vendet e punës gjatë periudhës së pandemisë, këta po vend numrojnë. Dhe për këtë thash që unë me dashamirësi më të madhe kisha dasht me gjithë diçka pozitive në këtë qeveri. Qeveria Kurti 2 nisi punën më 22 mars të këti viti, kur edhe u votua në kuvendin e Kosovës.